Në një tjetër informacion, sepse ka një protest nga ana e banorëve të Paskuqanit, ju e patë edhe ditën e djeshme protestën e tyre, por tani është zhvendosur kjo protest përpara parlamentit. Lidhe me Erion Skëndajn tani për të marrë më tepër informacione. Erion, përshëndetje, si po zhvillohet kjo protest? Bisita, përshëndetje. Bisita, përshëndetje. Para parlamentit sot protestojnë 4 grupime qytetarësh nga Tirana. Të parët dhe më kryesorët janë protesta e zhvilluar nga banorët e 5 majit që preken nga projekti rindërtimit qeveris për të prekurit nga tërmeti. Po kështu kësaj proteste janë bashkuar edhe banorët që preken nga zgjatimi i bulevardit më falë i Unazës Madhe drejt Laprakës dhe një herazi edhe banorët e Kodrës Priftit si dhe banorët e Paskuqanit. Pra, janë 4 grupime banorësh që më vete kanë bërë të 4 protesta dhe sot ata janë bashkuar në një protest të vetme para parlamentit. Kërkesat e tyre janë të njëjta, kërkojnë transparencë, e para për projektin që po zbatohet, e dyta kërkojnë transparencë për shtëpit që po prishen dhe se ku ata do jetojnë, ku do të marrin shtëpi, pasi si pas banorve në asnjë prej 4 territoreve ku po ndodhin prishje, qoftë ato prishje për ndërtim, për hapjen e terrenit, për ndërtimin e Unazës Madhe, qoftë prishje tek Mesmaj që kanë të bëjnë me hapjen e terrenit për ndërtimin e banesave për të prekurit nga tërmeti, si pas tyre nuk ka transparencë, nuk është rënë ujdi me ta, pra nuk është bërë, nuk janë kryer bisedime, dhe se banorët thonë që e kërkojnë marrëveshjen me bashkinë përmes notarizimit dhe përmes marrjes së tapisë në dorë dhe jo të banesës në përdorim. Ndërkohë që unë do të afrohem, do të kërkoj edhe të intervistoj banor. Po, cili është ndryshimi për ta parë? Jemi drejt për drejt News 24. Kujt zonë i përkisni? Të rruga 5 maj 28. Unë jem ndër shtëpijët e para që janë prish, megjithëse Lizën dhe Mirash Blinin, tre shtëpijë e para që kanë qenë edhe ju keni bokrë nikë të kenë. Po, ju sot keni ardhur për të protestuar, shohim që kanë ardhur grupime të tjera qytetarë që preken nga projektet e bashkisë dhe të qeverisë. Çfarë po kërkoni dhe çfarë i kërkoni sot parlamentit? Parlamenti kërkojmë që të futet ke bashkia që të bizdojmë bashkinë, na bën një ndërmjetësim, të ulim të protestat e gjonet, dhe na lidhën një kontratë të lishme, një kontratë të djanshme, jo një kontratë që e ka shkruajtur bashkia e Tiranës, që i fillim të kontratës shkruhet me dhëro, thot shpinë dhe tokën mu dhe unë të prentoj një njëtarë, me thot. Që që ajo kontratë është një anëshme dhe është korruptive. Nëse të parlamentarë për në dëgjojnë, për i sensibilizojmë që të nabojnë ndërmjetësim me bashkin, që të bëjmë një kontratë reale, të jetë e djanëshme, të tërgojmë me metrë katorë, me gjithë gjanët, ku dhe e marim, si dhe e marim, konë që dhe e marim, ku vi fundi që i marim gjithë gjanët, bonusi që rasë është këshu komplet që sharak 180.000 lek vjetra, unë e kam marë kë shpinë aty në lajë, apë shpinë stime, të jetë dinë zonë ke qenë atje, e kam marë 250.000 lek. Aty imagjinoje kë rruga 5 maj më tan. Kjo është e fundit, po themi që çka po bëjnë to. Ne po presim inshallah për Aragojn. Mos e acero njerëzit, se nëse sot jeni çik, nuk kanë shumë njerëz. Jan gjithë njerëzit, ju siç e dini të vujtur, të gjithë njerëzit më të rrog han buk, më të lek puna han buk, s'mund ta lënë dot punën. Kështu që ne do dalim ditë ditë, do dalim të përshkallëzojmë. Ka mundësi të shkojmë edhe para parlamentit, para kryeministisë, bëjmë edhe gjerëvorie. Qoftë 3, 3, plesh, plaka, sa t'jemi, do të vetë sakrifohemi se s'kim që bëjmë. Kjo është e fundit. Falenderoj nga ju. E kuptuam Erion. Po ju, zotri. Po. Unë jam banor i 5 majit. Po. Kam një shkres që më ka dërgu Erion Velia si shpellar që jam unë. Nuk kam shumë shkollë, po kjo thotë në fund, ta shofë dhe kamra, në fund, Erion Velia, shpinë të më ma prishe, thot, i uroj, thot, punë të mbarë kriminelit që vjen në zjerë mu për shpije. Nuk i di këto kodët, ose nuk jam as jurist, po kulturën e kam ma shumë se Erion Velia, se Erion Velia, o, 35 vjeq, unë 30 i kam në Europë. Kam 4 herë që vinë nga Europa, lënë fëmijët e mi pa bukë për këtë shpi. Kam 6 muaj që e kam nisë të kërkesa Erion Velisë. Për sa kohë është jetoni në atë shpi? Kam qenë 92-shin. Po, po. E këni blerë trullën si... Trullën se këna blerë, e këna zonë si gjithë tjertë. Në proces legalizimi i kam fut 3 herë në fund. Shkoj ke legalizimi, më thot shkote bashkia me një kërkes pësa anullu. E nuk është herë, po kam qenë 2009-ën që e u kërkej këto shkaresa këtyne. Po,
Po, Erion, më thuaj. Po, kemi qenë bash drejt për drejt, kemi ndjekur dhe këto pretendime, sigurisht do të rikthehemi, do duhet të shkëputemi këtu bashkë nga ky transmetimi drejt për drejt.